shqetësimin e sulme ekipën etike e kemi ngrit prej si fillimit të luftës Ukrainë-Rusi, ku kemi po një tendencë që po krijon aleat të ndryshëm që po i përkrojnë dyja krahët. Rusia ka ndërtuar aleat e vetë që ka qenë Irani, Kina, kështu më rrë, po flasë tash në aspektin kibernetik, ndërsa një pjesë e modhe botës duke përshi edhe venin tonë, edhe shtetë të bashkuarat Amerike kanë përkro, edhe grupi Anonymous, që është një grup i hakerëve ndërkombëtar, ka përkro, do më thonë, kauzën edhe këtë ras ka përkro Ukrajinë në këtë luftë. Për asaj kohë, veç ka pas një tendencë të shtuar të sulme kibernetike me ndodhë se cilin shtetë, edhe jo shumë larkë, neve na patëm tash më vonë rastin në Shqipëri, ku Shqipëria ke targeti sulme të hakerave të sponsorizuar nga Irani, edhe Kosova pat një varkë sulme në gjitha institucionet, në ofrues të shërbimeve të internetit, edhe në bizneset private, duke mos anashkaluar mediat. Kjo është vetëm fillimi, unë besoj që do të ketë tendenca dhe sulme kibernetike të shtohen me digitalizimin e gjitha këtyre shërbimeve. Kjo tendencë shkon në rritje. Ajo që ka ndodhur në Iran ka qenë diçka e planifikuar nga shteti, edhe kanë qenë hakerat sponsorizuar nga shteti, siç kanë edhe raportet publike të Microsoftit, i cili është i kontraktuar nga Shqipëria, nga qeveria e Shqipërisë për shërbime. Ata kanë draftuar një raport të detajuar, kanë treguar se çysh kanë hi, që janë deri në 10-12 muaj mbrana sistemeve të Shqipërisë kanë qëndruar hakerat, edhe vetëm kanë bletë informacion. Ajo që ka ndodhur në Shqipëri ka qenë shumë e targetuar, shumë e planifikuar, gjithçka e draftuar, edhe normal një ekip i sponsorizuar prej shtetit. Ndërsa ato e diferencojmë me ato që ka ndodhur në Kosovë, ka qenë tendenca për ndaljen e shërbimeve të institucioneve publike. Ai lloj sulmit nuk do me thonë që vjen nga shtetet, edhe pse trafiku është gjeneruar nga Rusia, është gjeneruar nga Kina, është gjeneruar nga Irani, po jo do mos do të thotë që ata janë aktet që janë planifikues bashkë të bashkëpunojnë për ta sulmuar institucionet. Mund të ketë qenë dikush edhe këtu që ka blenë një shërbim të tillë edhe gjeneron trafik nga aty. Ne në vazhdimësi që nga viti 2013 jena mundu me mbledh bashkë këtë komunitetin, me qenë me një gjuhë, me bashkëpunu, edhe kemi bërë disa gara që ne e kemi mbrojtur dita kur hakimi është legal, i kemi testuar aftësitë e tyre, edhe jena mundu me ekspozu këta persona të institucionet shtetërore edhe të bizneset me angazhu. Na e kena bërë si vjetë e bëjmë edicionin e 7 kësaj gare, ku si vjetë ambasada Amerikanë ndonë $20,000 për këta tri, që me ndimu medjave me identifiku dopsit. Na kemi gogja talent, e këtë talent e kemi zhvillu, ndoshta mu i me thonë pas luftës, kur ka përfundu lufta e 99-tës, po cyber lufta ka vazhdu edhe qaj talent zhvillu në Kosovë. Po këta njës janë ka i morë në shtetit e përëndimit, për shkak talentit që kanë zhvillu, edhe ne kemi mbet pa kuadro këtu, kemi mbet me pozita deficitare të pa mbuluara, edhe kemi met ndoshta në duar të njerëzve jo fort të aftë në këtë punë që punojnë për institucione, nuk po du me thonë që nuk janë të aftë, po edhe nuk kanë ndurë edhe fort vendimarje çka du të me ble, nuk kanë budgetet, ku dojnë me orientu ata e kështu me ratë, edhe këto i sjell sfidat e veta që nuk po mundem kanajra dhe mi përballu këto e lojsulme që pravin, që nuk mundi me thonë që janë sulme shumë të avancuara krasim ato që kanë ndodhë në Shqipëri. Mbrojtja nga këto sulmet, nalën e kompjuterit mos e përdorni, se është bo goxha dinamik, është një kaos kibernetik në përbot. Duhemi me pas kujdes gjithçka se sot janë ka sulmon edhe top korporatat e mbaje si Facebooku, si Google-a, si Ubisofta, si shumë kompani tjera që kanë shit informacionet në internet. Këto raste është një koncept që neve i themë Zero Trust model, modeli zero i besueshmërisë, që mos mi besu as teknologjisë, as njerëzve, as parimeve praktikave. Kjo nënkupton që gjithë vendimarrjen duhet të marrë me shumë kujdes, qasen sa më të limituar në internet, në rrjetet sociale, sa më pak shkarkime, nuk po duhet mi dhon ato këshilla generale që mos klikon linkë të dyshimta, si mos se kanë ardhur vjen edhe linku shumë i qartë, duket shumë i besueshëm, por në fakt është virus, edhe kjo është teknologjia sofistikuar, kjo është hakera çdo ditë më shumë po zhvillohen edhe janë të ecë me një hap trend shumë më të madh se sa korporatat që po dinë mi detektu. Kjo është arsyeja pse ndodh një virus që hin edhe 360 ditë qëndron sisteme derisa një ekip i brendshëm e detekton atë. Faleminderit për ju për mundësinë.